Ju përshëndesim të gjithve dhe mirë se vini në monitorime! Edhe unë ju përshëndes. Sonte miq, do ta nisim nga një shqetësim i kreu të ballit kombëtar në parlament. Ore, jam kryetari i ballit kombëtar. A e kuptoni, shkojnë kafene? Ore, thon, çka kryetari është ky? Kryetari i pulave? Kryetari i bashkëpunëtorve? Ore, kështu do ta orientojmë këtë shoqërinë? A e kuptoni çka bëni më? Ku e çoni këtë shoqëri? Prandaj unë mendoj sinqerisht mendoj, ju lutem, e di që është tem pak e nxehtë prek se cilin prej jush, por ne në fund fundit jemi vrarë, ne jemi pushkatuar, ne jemi burgosur. Ofendime të madh nuk ka. Shkon kotecin e pulave dhe meru me rujtjen e pulave. A, ky vërtet që është një hall i madh, kryetari pulave? E, ky mund të jetë vërtet problemi madh për zotin Alimadhi. Po nuk është problemi ynë, moj Paloma. Po mirë, more foni, ha? Po ku ti qaj halet e ti ajë? Më thuaj ku? Po nisën deputetet të qajnë halet e tyre. Tonat kush doj qaj, ha? Opra. Se, prandaj i kemi zgjedhur, të qajnë për ne, moj. A i po të doj, dhe të fute në një ngryk mali e të vërkujnë sa të doj për halet e ti. Oj kjo, qajnët je brënda, goxha burë. Ndërsa tani do të shkojmë në TV Klan, sepse kemi një bashkim të veçantë njerëzish në Shqipëri. Oh, ata shohin çfarë kanë zgjedhur. Ne jemi dakord që digitalizohet, sepse digitalizimi sjell më pak korrupsion edhe ndër zyrtar, po edhe më pak evazion fiskal. Arben Shkodra, bashkimi pordhuesve shqiptar. Po ç'është ky bashkim pordhuesi shumë më i palot? Po ku di unë shkreta? Po këta të klanit e gjetë të more. Mirë, mos qaj. Ndoshta ka me të vërtet bashkimet të tilla, si nuk është turpu. Po nuk më shkon të ky digitalizimi, pra ndaj thash. Si ka mundësi që të kenë bërë digitale këto të shkreta? Mirë, pusho tani. Tani, zonja dhe zotërin, po ju paraqesim fillimin e edicionit të lajmeve në Report TV. Do të shikoni si është kombinuar zëri dhe figura. Seria A ndizet të që në javën e dytë, sonte në mbrëmje përballen kampionët dhe nën kampionët e sezonit shkuar. Ishin kthyer në mangësin e qytetarëve dhe duke i grabitur çantat, celularët, varse dhe sendet me vlerë në trotuaret e ish-bllokut dhe qendrën e Tiranës. Meridiana Cara, një vajzë 15 vjeçare që banon në fshatin Suc të Burrelit, është diagnostikuar me sindromën Brugat. Sekretari i shtetit ka emëruar zëvendës ndihmës sekretarin Palmer si profesuesin e tij të posaçëm për Ballkanin Perëndimor. Tirth April, tirth. Tirth April, tirth. Asgjë nuk mora vesh, mora asgjë. Tjetër fjalët, tjetër figura. Prandaj i ndjek lajmet këtu te ky kanalun, sepse i kanë si punë shampove, dy në një në të njëjtën kohë, moj. Ore, po ç'të bëj unë, lajmet ishin njëra nga mushka, tjetra nga krushka. E po punë e madhe, ato i kupton vetëm fonushka. Miq të dashur, këto ishin dhe monitorimet për sonte. Ju urojmë të gjithëve natën e mirë. Natën e mirë të gjithëve. Oj, nga mushka, një nga krushka, një nga fonushka, pra fonushka.